The ball is in Kosovo's court and there it is. Topi është në fushën e Kosovës, po sa i të lëviz në drejtimin e duhur, rruga është e hapur. We like to go it. I think the way is open to a membership which can happen very fast. Topi është draft asociacioni e Porta Këshilli i Evropës. Për të shënuar gol, Kosova duhet të shutojë së pari drejt gjykatës kushtetuese. Këtë formë të spjegimit sportive bëri ambasadori i Gjermanisë Jon Rode, që tha se Kosova i ka ende dyert e hapura për në KIE, vetëse fillimisht duhet ta kryej një amanet. You have to send this draft of ASMM to the Duhet ta dërgoni këtë draftin BE-s në gjykatën kushtetuese, sepse ka qenë një draft i mirë. Më pas kushtetuesja do të shoh këtë draft dhe ajo do të thotë ku ka mospërputhje me kushtetutën, por kjo s'ka ndodhur ende. Kjo mbase mund të jetë lidhur edhe me masat sankcionuese nën të cilat vendi po vazhdon të jetë. Ato, sipas Gjermanisë, mund të hiqen së shpejti. As you know, Germany's position. Si që dini, qëndrimi i Gjermanisë është që masat duhet të hiqen së shpejti dhe mendoj se kjo ishte në agjendë kohë më parë dhe keni një atmosferë që këto masa mund të hiqen së shpejti. Sankcione Rode kërkoi që t'i vijnë edhe Milan Radojčićit, organizatorit të sulmit terrorist në Banjsk. Ato, sipas të dërguarit të Gjermanisë, duhet t'i vëjë Serbia dhe për këtë tha se presin të ndodhë.